Deputeti Partisë Socialiste Pandeli Majko ju kërkoi sot nga foltori e parlamentit deputetve të votojnë për rezolutën për mbrojtjen e UÇK-s dhe pohimin e vetes. Ai deklaroi se në kushtet aktuale gjeopolitike bashkëpunimi në Beograd kërkon praninë e Kosovës. Në kushtet aktuale gjeopolitike bashkëpunimi me Beogradin kërkon praninë e Kosovës. Tirana dhe Prishtina kanë të pamundur të zëvendësojnë njëra tjetrën përballë Beogradit. Në Serbi janë ende me qindra shqiptar të humbur, pavarë që na thrasin heshtje. Të mos i harojmë. Ju lutem, juftoj, përfundoni se mbaroi koha. Me që folën këta që s'kan qenë atë kohë, më lini edhe moja 2 minuta të flas se kam qenë. Ju lutem. Juftoj të votojmë rezolutën për mbrojtjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Të mbrojmë nderin e djemve dhe vajzave, kur ajo e cilëve kaldoi brezin e vet. Të pohojmë veten dhe të shkruajmë përgjigjet tona të cilat janë më shumë se një rezolutë. Ju falenderit. E ndërkohë, deputeti Partisë Socialiste Pandeli Majko ka kritikuar qeverinë dhe për reformën në drejtësi, ku bëri me dije se kjo reformë krijoi shpresë në shoqërinë shqiptare dhe pritshmëria tashmë rrezikon të kthehet në kundërshtare të saj.